Ajo nëse unë nuk i kam adresë, nuk i kam gjë. Që mos ta mashtroj ai ta marri në live. Ajo asaj i dhëm shpirti. Edhe ai kërkon ta marri në live në TikTok, të tallet me një nënë për të marrë kifte. Ti vi turp ti vi. Ti vi turp se ka fëmijë, është prind. Ai Kozaku me mujt me pa vjarrën që ka në Shkodër kishte me kanë mirë. Bravo Tasha, bravo, tash i ke fol tamam. Bravo. Po ti vi turp, more, ti vi turp, ti vi turp. Ti vi turp. Mirë ato që bën, po ati ti vi turp ajo nën mase beson te Kozaku se Kozaku merr lekët, fallco i ka e çik ato që i nxjerr në TikTok për t'u treguar shqiptarëve që ka nga ata që s'kan dhe bukë të hanë. Ai u nxjerr lekët sikur i ken, sikur lumturia janë lekët e Kozakut. Kozaku të ishte i lumtur, nuk që e as në byth, as mashtronte, as kërcënonte, po është një njeri i mbaruar. Një nga shqiptarët më të mbaruar është Kozak Braçe. Ke të drejtë. Po është gjynah. Ajo nëna sa e lon, ajo 16 vjet ajo, ajo nënë e shkret që nuk di, që beson dhe gurët, edhe gurët po të flasin edhe kafshët në rrugë do, do thonë kemi parë vajzën do të ndihmojmë, do besojnë. Pse se jep shpresa vetes së saj sa t'i gjendet, sa ajo vajzë të arrijë në një moshë tamam që të iki nga kthetrat e atyre njerëzve dhe të afrohet në gjoksin e nënës e të ngjethet misht. Të lumtë goja thash e bën për shuaj për audiencë është legene. Pa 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 ajo nën, ajo nën mos të dali me në TikTok me të. Mos ta shqetësoj atë nën, që gjithmonë pastaj të ketë shpresa tek një mashtrues, tek një intrigant. Fiks, bravo Tasha, bravo. Shikon interesat e tij. Të ketë turp të ketë. Turp të ketë. Se ka po pret edhe një fëmijë të dytë nga barku i nënës. Turp të ketë. Maskaraj! Isholla, isholla ata në gjenë shteti edhe një mo zoti se ata Nuk e nimon as Kozaku as ne. As edhe një, këtu ka marrë me Interpolat e Evropës e me të gjithë, po ajo vajzë do dali një dritë të vet. Ajo vajzë të jetë mirë me shëndet, të ketë logjikën të saktë dhe do dali vetë ta gjej nënën, do dali, do gjej një shqiptar ajo. Tani din anglisht e shqiptarët e din gjitha gjuhët e botës. Do dali një ditë ajo po varet se në ç'kthetra është e shkreta. Inshallah e shpërndajnë atë që the. Po do ta shpërndajnë, ndaj ju thashë, unë jam bërë ujë në djersë jam bërë. Ta shpërndajnë, ta shpërndajnë që t'i të t'i japin shpresë asaj nëne që do ta gjej shteti, do ta gjej njerëzit që janë vërtet me, me, me zemër, jo mashtrusa intrigant, që kërkojnë të kapin 5 lek në, në TikTok, që të mbajnë familjet e tyre. Ai është i mavrikosur për veten e tij, punon grua në dyqan e rron ai. Po kur e ka bërë këtë turpin? E ka bërë e ka nxjerr për sot që të dali në live sot. Ka lënë një orar atë që s'e pashë edhe orarin mirë. E ka për sot të dali në live, të marrin në intervistë maman e Elonës edhe të ndihmojnë shqiptarët. Bythqiri, intriganti. Nuk ka nevojë me marrë ai një intervistë se ka gazetar, jo, ai nuk Po pikërisht, këtu janë ngritur media e të gjitha, s'ka ngel njeri. Do po. marrë ai tani të tallet me një nën në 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 TikTok, në live në TikTok. Qelbësiri. Ajo shkreta thot ndihmoni të gjithë, a kupton, kërkon ndihmë, po. Ça do i bem, ne nuk jemi shtet me gjithë. Po pikërisht. E kërkon, e kërkon ndihmë se janë janë myll, janë myll pa na shtëpi. Mund t'i japim lek po për një rrugëtim për gjinjon. Për atë, atë le të bënte maskarai. Me rrugëtim. E nona është është verbu komplet, prandaj kërkon ndihmë, po ky nuk duhet me. Ai shkreta dëgjoja që fliste atje që kishte marrë ky në telefon. Edhe fliste dhe kërkon të bëjë dhe në të bëjë dhe live. E dëgjova dhe unë në Natash. Krejt e kam ndjek. Si si vjen turp more. Po si ç'a po ku ka turp ai ai më mirë me pa gruan e vet atë vjerrë kurva atë gru kurva. Që ka atë muzikën aty ta mbylli pak muzikën. Mbylle pak atë muzikën o vlla. Po motër, kush e ka? Rofs. Kemi nevojë për muzikë se na vjen keq për atë fëmijën se Ne jemi nana vetë. Po pikërisht tani, të më marrë unë kushdo që të më të më thotë. Ne vem pozicionin tonë në poz... Ai është bythqir. Ai është i mbaruar. Po ku ka pa e djal. Ai është i mbaruar. Ai s'ka lyrë më tash po çfarë. Po ai nuk mund gjejë na ne vetë më, jo të gjet ata. Na ne vetë ai s'e gjen dot. Turp t'i vi, turp t'i vi. Turp t'i vi. E ku ka gjetur një nënë që të nuk di ku ka logjikën e saj, ëndërron e pa, pa, i ka ik, ëndërron ajo, ajo do shpresa, ka nevojë për pra. shpresa. Po prit një se ajo ka pranuar vetë se është bythqir, moj, nuk skuqet. Ajo ka pranuar. Po ore, e ka pranuar. Ai do katandiset rrugë do kërkoj kështu nëpër Tiranë. Ja kështu ka. Ai ka ai ka frikë nga burgu, po le ç'a thot. Burg, bëri tasha burg, thot edhe s'bëra unë, bythqiri mutit. Ku burgu Po, se bëjnë? njerëzit, burgu për neve është mojti, ne, burgu për qa bo, për njerëzit, jo për kafshë. Po ta ma për njerëzit është, po nuk është për këta. Burgu, ku ka, ku reziston dot burgun ai? Ai dhe pragat e mbaron.